Se nuk e lut Allahun e lartësuar që edhe ti të kesh pallate siç kanë mbretërit e filan mbretërie. Profeti sallallahu alejhi wasallam u përgjigj: "O Omer, a nuk do doje që ata të kishin dynjan dhe ne të kishim ahiretin?" Hëdhë lezër të ndëruar, a nuk duam ne që të kemi ahiretin dhe jo këtë dynja? Kjo nuk është se mos të kemi keq kuptime që njeriu duhet të punojë, të mirëmbajë familjen. Problemi është kur pasuria e kësaj dynjaje bëhet qëllim në zemrën tënde. Kur ti për pasuri, për lek, për para, për flori, ti bën çmos, nuk shef haram, nuk shef halal. Kur ti nuk ke kujdes se po hyn njerëzve në hak, ti nuk ke kujdes se mos po e fiton pasurinë tënde haram. Pra ky është problemi. Se nëse jenë rrugën e drejtë të halalit, lumi ti po ishe i pasur, sepse islami të këshilon të jesh i pasur, sepse ndimon islami në çështjet e ti kur ka nevoj, si Ebu Bekrin kohën e ti që e solli gjithë pasurin për çështjen e islamit. Apo sahabët e tjerë që qindra dhe vetë ngarkuara i jepnin në karvanin e profetit a.s. Çështja nuk është bësh i pasur, çështja është pasuria të të kaploj zemrën. Ta kesh qëllim në jetën tënde dhe jo mjet pasurinë për të jetuar dhe për të fituar kënaqësinë e Allahut të lartësuar. A nuk do ti Omer që ata të kenë dynjan dhe ne të kemi ahiretin? Pra kjo nuk mundet, pra në zemrën e besimtarit nuk duhet të përjetohet kjo ndjeje që ta kaploj zemrën dashurie për dynjan. Dhe të bëhemi robër të dynjas dhe jo robër të Allahut të lartësuar.